Ejo, pur shunit i djem, unë jem Gjemali edhe sot jemi këthy në një video 3 në kanalin ton me luen Survival Club Craft Adventures. Sot jemi e tu e bo djem edhe një video tjetër me këtë loj. Jena këthy video është i dytë mdoket me këtë loj, pro mas një kohë gjatë që s'kena postu video me këtë loj. Sot jena këthy edhe para se me fillu kësaj video, mos harni me bo like edhe subscribe, për këtë ju shka nuk na keni follow në rjetet sociale, bëni një pra follow në Instagram, edhe për këtë ju mos harni subscribe në më të bo maroshin. Shtu që djam, po vazhdem tash me videon, kom ju tregu një New York City se qysh, qysh është në këtë loj. Nuk e di bash sakt a është dhe me thonë New York City që e ka ndërdu dikush, a është loja vetë që e ka bo. Shtu që tregu një tash komente kur tash shini nëse keni lujt nga edhe nëse keni naj informacion. Shtu që djem, mos harini me bo like edhe subscribe për këtë ju, pro për keni dhe zinën se YouTube jam këtë ligjin e ri që e ka qitë, pro subscribe nuk në gjithë veç me po subscribe edhe me mos me prek notification. Kështu që tash duhet me po subscribe edhe notification mi bo all, nëse do një mi ju gje aj subscribe dhe me thonë, se nuk e, nëse se bëni ashtu nuk e keni subscribe dhe me thonë atë kanal. Shkojmë me godjem edhe shkojmë të New York City që qenit të e po, edhe komi u prezentu pak këtë qytet edhe mëse komi janë njës pak ndërtibit një shpijes që kena me bo në shta ose ta shojnë. Po, 100% kena mi e kom, ja kom njësën e pak me ndërtu edhe do shta 2 video 3 të ishtë ta shka i kom qiru, po mu kam prish për shkak se që du më që snau pa e si sene. Po i shala dit jam edhe mënëm me bo me efekte edhe me, nëse më qojnë alo me efekte mi bo edhe qështu me i prej videot nëse më thirë na i kushtu se na i sem pi telefoni pi voj s'kom shka me bo, mësë arini me bo like edhe subscribe edhe ta shë vazhdoj nga pro me videon. Keni me posi qyre një dhe që shdo këtë New York City në këtë luj, nuk e di a e ka bol të kush a është vet luja që e ka formu, a nuk e di, po është tama New York City si njëtë reale veç ndërtesat normalisht i kam bole, nështë ajo dhe që është njëta, po do këtë ndërtesat maja që është njëtë e po. E për ato po thëmë, kështu që ta shvazhdojna edhe ju të regoj pjesë tjera që du të shakon nuk e di asë qërë një mune një me prish me shku deri posht nuk e di ku jem të shku asë meta që tu që shpeshon nuk e di asë që jem të shku ku jem të shku veç po vazhdo në njerë të shkim ku përna që në shkjo kena me djem që tu ja kena ka Hage ishtë nash Shpesho kena me që tu Ska as të rrit as na i sandwich pak Po shiet sen pa ka gona drit. Zoro me dorë për tu i djem. Sa dorë shta me e prezim të pak. Mopi, o, dullëm, valoj. Dullëm, uaho. Që qërë dullem djenë se këtash me ta që tu. Oke, okay, vazhdojnë ata që dhe pak edhe pas e përvazhdojnë me me jam tërgu pak shpinë që këmë bë me janis me ndreq, pro shtë qërë e gjitha dollin nuk ka dollin kjo lesh sti zhjo bo, që ku e këmë bërë nalt ato që këmë përishmë do këta më që kja po qërë e një djenë që këmë bërë po edhe s'ka lidhje së me ta aty kështu që sën të m'interesu e marim që ta ta shën drejqin që s'to këtë sen hi që ajde shnash s'ka lidhje
Ok, djem, tash edhe vazhdojna me ndreqen e shtëpis. Kjo video ma shumë se 10 minuta me dali shumë perfekt. Edhe tash shumë kështë që vazhdojna. Vesh do shta me ju tregu që to se që që kam po shkem të kjo. Që shpeshini që tu ja kom njësë tu e ndreq këtë shpin. Edhe tash kena mi ja njësë që shtu blokat mi qit pi qituit. Që shtu me qit me qit. Edhe video në tjetër kena me vazhdu, dhe më thonë në shta, edhe kena me posë me 2-3 video e kompletojna këtë këtë seri për ndërtimin e shtëpis të re, se një shtëpi e këmë ndërtu, djem që ku është qarë shtëpi e që atje këmë ndërtu, amë përra dja 2 muje për e këmë posë këtë luje, këmë ndërtu, nuk e dija këmë bu video për anja 2 muje për që është që tërë e këmë ndërtu vetëve, që amë se dija ju këmë të regu juve, se ndohë të këmë bu me këtë loj, se di bu të me këshur a këmë bu me qëtë loj, a është videoja e dy të më thonë me këtë loj në kanal. Mësare një djemë ju lutë në subscribe edhe qes që shtu pa lidi djem pak e pak që shtu falë një janë përshëra notifikeshën, po këmë unu në është ta mi bo me efekte që di, që zdi në të një, që zdi e s'ka lidhe kësaj okej oke, e kompletum qëta ta që njësim, o ju, fuck, kompletum e më pas kallo ekrim djem qëta dhe ekrim në shta dhe videon videon tjetër në shta muen atë në buma e gotë se këtë shpin me ndresh se ta shojmë adi shka bojmë
Ok. E komplet tum, qëto kejsh u shpesho. Nuk në kam edhe në e zëndjet dhe djemë, qëtu pe këtë dhe unë. Nëse ka pëlqyer, mos tani me bëj like edhe subscribe, edhe nëse keni qef me vazhdu me pjesë tjera, do me thonë edhe ku kena me ndërtu në shta ke shpin, tregoni poshtë në komente. Mos tani like, subscribe, edhe shihemi video tjera, e keni peace out. Tung tung!